Jana Beka. Shëndet si ty kem këtu. Faleminderit, faleminderit për ftesën. Mirëseerdhe Anuara, mirëseerdhe Jana. Faleminderit, mirëseerdhe gjatëm. Faleminderit që jemi pjesë e emisionit 410, po e nisim ndoshta pak me këtë dëshirën apo pasionin për të marrë me muzikën se kur ka fillu. Po mendoj se si çdo fëmijë që ka talent diçka, që ka pasion diçka dhe unë e kam pasur domethënë pasion edhe talent muzikën, gjithë këto domethënë kanë ndihmuar prindërit, si që të njëri që fillon për i familjes, të cilët i falenderoj shumë. Si e re, dhe më thonë, ka marrë pjesë në për festat të shkollës, në për ditë të shkollës, e kështu me rovë. Ma ndej, jam registru në ansamblin e qytetit, Shota në Mitrovic, u ka marrë pjesë, dhe më thonë, shumë festivale, koncerte, e kështu me rovë. Bile e vlenë me përmen, e ku marrë edhe një qmimë, nëse nuk a bëjmë vitin 2008, vokali më i bukur, dhe më thonë... Në Mitrovica? Jo, në Tropoj. Në Tropoj? Shto që gjithë shka ka fillu prej familjes, prej mbështetjes tyne, edhe normal prej mësëzve të parë. Edhe tani, normalisht, gjithë atë që ti e ke marrë nga të tjerët, ke vendosë që t'ua përcjellësh edhe fëmijëve, në këtë rast vajzave. Për më tepër, përveç muzikës dhe pasionit për të këndu, ju e vejeni edhe më simdhënëse, duhet pa tjetër me e përmend këtë pjesë, që ndërlidhët tani paka shumë me gjithë këtë pasion dhe gjithë këtë dëshirë që e keni. Vlen me përmend se para se martë të vojzat, para se mu bonon, para se me kriju familje, unë gjithmonë kam dosh, dhe më thonë, muzikën me e shëndru një profesion, ju vetëm me mitë hobi ose talentimi, shtu që mendimin e, së gjithmonë për përmeni prind mendimin e babit, jëmë regjistru në fakultetin e arteve dega muzik, vetimi pedagogjie për gjithshme muzikore. Më ndaj kam fillu me punu si 18 vjeqare, gjithë që ashtëf, vazhdoj me punu ende, me fmi, edhe momentin që më kanë lindë vojzat normal, që jëmë beku me vojzat, edhe djallin që e kam, normal ju në atë moment, po ma vonë e kom vrej që dyja të rashikojnë talentin nga onë, kështë që gjithmonë e kom posë si ndër, edhe pse kom punu që sa vjetë me nëzansë, gjithmonë më kam mungu diqka dhe nuk kam qene përmbushën, pa fillu me umarë dhe me thonë edhe me këndem, edhe të e po që gjithmonë po kanë dëshirë, po të regojnë talent, kom vendosë me i futë edhe këto dhe me thonë aktivitetet e mija, për dryshën muzikë, edhe me ndaj që e kanë të regu vetën edhe kanë të regu suksesë. Tash po e dytojmë pak e Nuarës, më qenë se është pak ma e madhe. Nuara më tregoj pak në cilin shkollë je, sa vjeç je dhe si duket ty të mirësh me muzikën, që ka thonë shoqet? Mësoj në shkollën Bislimi Merin Kësisht Madhë, jam 11 vjeqe. Kom vazhdu me muzikë prej një programit të përshëndes mësusën të me Duna Berisha, që më kom 5 vite me ta, që më ka ndimu më mështi në programit me këndu edhe me interpretu. Edhe si pasoj e kësoj, të e shprej talentin tënë, mami e ka posë që kena talent edhe kena vazhdu me muziken, edhe shpresoj që të vazhdoj në akështo edhe mos mundoj kur. Me muziken pa tjetër. Po Liana e vogël? Cilën klasë është Liana? Po njëm në klasën e parë. Në klasën e parë, vetë sa pas ka fillu. Në klasës parë. E ka përfundu, do të thot tani klasën e parë dhe del në klasë dytë. Të pëlqen të mirësh me muzikë? Po, shumë. Ha? Po. Kush të pëlqen mësë shumë të e si këngëtarë? Mami. Mami. Mami, të pëlqen mësë shumë të e. Kur, apo si erdi ideja për të involvua dhe vajzat edhe për të kriju një projekt së bashku? Po, të regova ma herë, dhe qysh krejt jetën e kam të lidhë me muzikë. Profesionin, dzansë, fëmija, edhe me thonë drejtë edhe në shpit, dhe që shumë lidhë gjithë shka me muziken, e përdurim shumë, e vrejsha që edhe këtu kanë talent, valzojnë... Në momentin që të një bashkë edhe në për shtëpi, qoftë duke i bu punë të shpis, ose duke pregadi di shka që... Shkujnë ma shpejt e ma mirë. Shkujnë ma shpejt edhe ma mirë të këndu, a? Edhe e konë vrejtë që valzojshin kësi valzime moderne, zumba kez, valzime për fëmi, edhe në valzime dhe këndim, edhe thëjsh Mendoj shatë që ka qyse të konsultu, dhe me thonë, me kompozitorin, dhe me thonë, që e ka bo kongën, më tha bedrije, pëse mësë me bo, dhe me thonë, nona me bia diqka, se dy qysh po përshtotni, hajt, edhe ide, jam ja dhe ti, jam a mendoj që, si jam pishman kështu, mendoj që ka hejtë smirë edhe si ide, edhe mendoj që, isholla u vrejtë edhe të publiku, që kjo kongu këndu me shumë,
ëndje me shumë emocion, bile bile ditën që kemi bërë, do më thonë, gjirimin e klipit, ka qenë diçka shumë emocionuse. Tani si undjeve, kuri pe për herë të parë vajzat, po themi në një studio, duke këndu? Mirë shumë, po pak edhe një pjesë gjelozi. A, dhe gjelozi, pse? Po pak shako, jo, ndjenje mirë. Ndjenje mirë, thash momentin që e më bonë onë, ko një moment, do me thonë, jash zakon shumë që veç aj person që është nonë, din me tregu, po tash momentin që e më bodi qyshe dhe si rivali me mu, po më duke që u kushkun ato vjetë, ku rretën, mirë shumë. Koha kalën shumë shpejt. Am të rëgëm pak për idén e këngës mrapa në kuptimin e shkrimit të tekstit. Për këngën flasim pak. Kush e ka shkru tekstin, kush ka arderi tek ideja, qoftë për të veshur, se po duke një shumë bukur të trijat me bluza pink. Po. Gjithë shka rrët realizimit të këngës? Tekstin e këngës e ka shkru Edona Selmanaj, të cilin e përshëndes shumë. E rinë mosh, po më duke e vjetër kështo në profesion. Bosta soj, që shë këmë vrej, që shë ka bo. Muzikën, orkestrimin, incizimin, gjitha, të me thënë kretë si konge kompletume, ka dollë prej Vedat Lushtokut, të cilin e përshëndes shumë. Vazhdimisht të më japë edhe ideje dhe është e quditshme, që nështë ta pakërkuen që ka podu, a jedin që ka poduen. Kështu që përshëndes shumë, nga Vedat Lushtoku, edhe Dona Selmonaj. Nëndej, kështë adosh me përshëndet edhe Afrim Kolgeci, i cili dyqysh mi ka op një farfur me rrugt, edhe më ka qitë në pa, e ka qitë në pa talentin tim. Sëpse një ko, po të regoj në drejt që e këmë po të arsysh me undol pak, me u shkëput pak, sëpse nuk është e thjesht edhe e let me kanë, dhe me thonë, me mojtë një punë shtetit, me rritë tre fmi, ju e dini tash ka shkën e sane, po a ju kanë, dhe me thonë, që më ka shty me ecë për para. Edhe bashkëshortin më sarëj me përmenë, se i përmena vetëm prind, po prej momenti që jemi njëftu me bashkëshortin, a i ka qenë një kraj djathë imi, edhe momentin kër unë këmë doshë nështë ta me u dërzu, gjithmonë unë ka shty, hec, hajde, edhe gjithmonë është me mua dhe të përstodi edhe gjithkonë. Falim dhe rejshon. Dhe thëtë, pa përkraje në gjithë këtyre që i përmendu, po gjithë sësi është edhe përkraje bashkëshortit që duhet pa tjetër me diskutu, sepse në funditës kështu. Po vetë fundit është kryesori bashkëshortit, po në fillimet e karjeres, me nështu do me thonë në të farë binartë, si thujnë, kanë qenë prindrit. Na jemi 5 fmi të prindrit, do me thonë 5 fmi, të të pestit kemi përgaditje superiore, normal, zotin a e ka dhonë, po prindrit jenë ata që gjithmonë në shtynë me hecë për para. Për shumir, me sa kam informacion, ju me bashkëshortin në një farëfor me ndani të njëti në profesion, do shta edhe kjo është paka shumë për kraja që vjetë duke kuptuar. Kolegë, bashkëshort për bashkën pu. Të dytë, jepni mësim, jeni mësim dëndës në të njëti në shkollë dhe me sa kam mora informacionin për para se të fillojmë, juve e ligjëroni e mësoni Enuarën, dërsa bashkëshorti është mësusi i Lianës. E në orën e ligjërej, do më thonë, tashë e tutje në shkullë, tashë e klasë. A, tashë për bujka mësusja, jo, të mami për bujka mësusja. Së në shpe më ka posë veç. A, po. Po, kurse Lianën, do më thonë, e mësën bashkëshorti. Jena dy, do më thonë, njëtin vend të punës, jemi dhe kolegë, fëmini kena aty, në lidhë gjithë shka në shkullë. Tani, si është me posë babin edhe babe edhe mësus? Do njëherë babja bërtet pak më shumë? Kur është në shkollë? Jo. Iqë? Iqë pak? Pak po. Pak po. Trego pak për mardhanin e këtyre dyjave që kanë si motra. Mardhanin e vajzave në shpi. Mirë shumë, dy që shtosh pëllidhin edhe shumë sane, ka stili, ka endimojnë njona tjetërën, po pak diferencë në moshtë ashtë nuk pikanë sanet e njëta, jo alo miret me kukla, e në ora pak u rritë, kështë që mirë kalujmë. Të pengon në i herë, Liana, për në i gjo? Jo, ka në herë në punë të shpise. Punë të shpise nuk i bon? Ka në herë, po ka në herë jo. Ka në herë i ka, po është e vogël. është e vogël, i duhet edhe pak ko dhe i sa të bëhet. Po. Edhe ajo si te. Po ti mamit i ndiman në punë të shpise? Po. Ma shumë për vlo. E pak më njërë që koha po fluturana, janë rritë ma shpetë se sa që e ke mëndu. Shpeshe mendoj është e qëtëtëshme, sa shpetë po kaleshin vitet.
Dhe kur nëllë e me ndoj që sa shpejt janë rritë, sa shpejt ka kalu koha, i farëforme më kam bosi shohë që bilen menore, më flasë gjithë shka, jemi shumë të lidhuna, është vërtet bekim nga Zoti. A flasim pak për tekstin që përmban kanga, edhe në ndërkohë po e shohim edhe në ekran edhe videospotin? Tekstin direkt muna me qujtë si dedikim, sepse ka dollë krejt pri shpirtit, o ne kom kërku me u bëja tekst, tregova bashkë me Vedatin, po dyqysh ma ka përshtot tekstin si kur me bo unë ashta. Thjesht tregova që ditën e klipit unë vike me qajt, qaq prej emocione, unë nuk e kom bo tekstin, po e kom ni si kur me dollë pri shpirtit. Shto që mirë shumë, vjen mirë që edhe për vajzat nuk kam nevoj, nuk kam zirin shumë të lasha, asë në studia. Janë të është një talent që u ka vënë Zoti dhe internacion me njerë, nuk kena nevoj me përsërit, nuk kena nevoj me upë ko, mirë. Si jeni ndje ju kërë keni realizu kongën në spotin gjithë qëra? Jena ndje shumë mirë, edhe para se me fillu me bo kongën me momen, kena posë ma shumë emocione se sa kërë kena bo me momen, edhe ta shprej që e kena bo kongën në moment, në ka një shumë një farë loj ma dhe emocionesh, edhe... është vetëm po i shijojnë klikimet të nduket. Edhe është një gjenë shumë e mirë me bo. Që është po shkojnë klikimet, a ka farë komentesh që... Po shumë që po në ashtynë me vazhdu, halo dhe mos mundoll me shprej talentin të. Qëfar komente, qëfar, po themi, keni marë pas lansimit kongës, në të shtadhe përkrojen, apo thjeshtë fjallës që kanë ardhë nga të afrëmi, qësëria, po pëse jo, dhe njërës të cilët veç se kanë po kongën dhe nuk kërse... Unë filloj mas pari prej familjes, se familje normal njëri i beson shumë a shumë, edhe pas familjes e dinë diri dikon ka je, komente shumë pozitive, s'ko mujtë mi për cilë krejtë, se më kanë shkujt bilen rjetet sociali me mira njërës muna me thonë, edhe beso që se kom prit që pritet kështo, andenjë në platformën e YouTube-es për trinet, goti 20.000 klikime, andenjë në produksionin e Bareshës, që është një produksion që vlenë e u falinderu ditë e natë, aty po shkën shumë mirë, komente vetëm pozitive, me ndaj që është një tim sociale dhe që i prej krejt, e dojnë krejt, edhe thash ma iret, po thamë edhe thash, inshallah ku ma rrit me përqu, do me thonë në këndim qatë emocian që e kom posë qatë këndimit. Po shpresoj që po më basë njerëzve. Basë të njerëzve, më basë këmendeve. Po kolegët, në shkollën ku punani? Shë adosh mi përshëndit shumë, edhe mi falinderu, se tash po den shumë njerëz me falinderu, po e meritojnë, se gjithëherë ku te bojmë në një hapë, në qoftë edhe në programet e shkollës, kur ti organizoj, jem shumë ofër një, do me thonë të në mbështet, në dhëmë fjallë të mira, asë njëni nuk hezitan me në mbështet, gjithë mund kështu që i përshëndes gjithë kolegët e shkollës, Bislimi Meri, fshatin këqishtë matë, rovicë. Dzanë si tani, kam pas mundësi që t'ju japin do një komend, t'ju komplimentojnë, pse jo, sepse ata në përshëndes... Po e lidhi me këto, nuk e di ku shumë tani ditë, a kështë dosh me pos tash profesion, do me thonë të këndime me jonë. Vashdosh me projekti tjo. Êshtë kur njëtë, nuk e di, shola, mas pare kemi shëndetin, po kur njëtë nuk me ndaj me u shkëput prej në zanëzve. Êshtë diqka interesante, unë po prej që kom qenë fëmi, gjithmonë arsimtar që i kom posë për balë, që ti përshëndes nëse ashtë të mshi që u dikësh, gjithmonë e kom paramendu vetën vend tyne. Kështu që tash që e kom arrit ato, me ndaj që në zanëzt i respektaj edhe i du shumë, edhe mdojnë shumë, edhe me nëzënë se kam atë raportin, ma shumë shoqëri, e kam atë farë pjesën, okej, fëllësane, po kur duane, jo që stopin, kështo. Unë kam përkra, jënë knoqë, me nëzë, kërë e kom lejmru që delë konga, gjithë dhëtë, arsimtare, kur delë, kur delë, kur delë, shto që i përshëndës gjithë. Ka dalë tani, ka posë momente takimi me nëzënësit? Pasi që ka dalë konga, ka posë? Jo, vetëm që kanë shkrujtë në rjetët sociale. Në momentet e shtatorit, keshë edhe po shumë komente. Po, ama kërë e kom lejvru konga, në ta e kanë po dhe me që s'ka pritë. E ke dëshirë edhe të një ditë në djekë është hapat e mamit dhe babit? Po, e kam shumë dëshirë, po më konë arsintore dhe mësusë shumë një profesioni mirë, po që one nuk e kam ndër mu bo. Mu më pëlqenë shumë pediatre, po dhe muziken me posë si hobi. Edhe shpresoj që kom e më rria të ndër, po pa e shkel kërkën edhe pa u dërzu asë njerë.
Që sa mirë. Më thonë hobi kjo bëdhe. Hobi muzikën, po gjithsesi e pas ka një profesion fisnik, një profesion jashtëzakonisht të mirë që ka të bëjë me... Dyjat janë zonë se shumë të mira, dhe më thonë me pesa krejt, mirën edhe me aktivitete, kështë që shpresoj me ndimin tonë, kanë me arritë ato që i dojnë. Po, Liana, që a ke qef kur, me u bo kur tritesh? Unë kanë qef kur rritna e madhe më bo këngëtare. Mu muzikën, po... Me kujtojnë se kjo dëmë shumë. Po, ke dëshira tjera përveç muzikës? A ke dëshira dhe ti me u bo si mami, si babi, me punu në shkollë? Po. Edhe ti ke dëshirë me u bo mësuse? Mësuse. Cilën lëndë ke dëshirë me e dhonë? Matematikë. Matematikë, ha, interesante. I kanë shprej këto dëshira dhe në shtëpi, kanë diskutu për... Po, flasin shumë, për ndryshe, pashë dyja të mësojnë mirë, dyja të kanë antra, e nora, thëtë shpesh, profesioni juaj është shumë i mirë, pashë t'i fështirë, bile para pak ditës që e para korin, do me thonë me i dërgu me një koncert, për një medi që ka i fështirë, krejt në bisu për tua mi mbojt edhe u që ditë ke mamë që është po mundësh, po është do më thënë një punë që e kemi obligem edhe e dojmë, edhe fundje e fundës njëri kur ka fëmi vetë, e kur punan me fëmi, ja u dim shumë a shumë vlerën që aty në fëmive, se e di kom punu me ta kërës kom pas fëmi edhe ta shikam. Kurse Liana Zdi, është një tip shumë i gjallë, e dënë shumë grime. Po duhet shumë e urtë. I dënë shumë veshjet, dënë shumë profesionë, herë thot aktor, herë thot pilot, herë knera, ne, po po shpresoj që e zgjedhë matë miren, dhe po shpresoj që na po punojnë për ta, dhe me thonë na bojnë krenar një ditë. Ka shumë, ka koha. Si shku na bojnë tani ashtë. Ka koha mjaftu shumë për me zgjedhë Liana ato që e dëshirën. Gjithë se si, në një tarë me ta për ti si ishe vajzat të involvuarën muzikë, edhe në shtatë dhe zhëndrin, sepse unë po besoj që këto kur tritën, ka mundësi që të zgjedhën ndoshtatë në një zhëndër tjetër. Ti do t'i vazhdojsh të ishtyjesh për para ndoshtatë dhe ti përkrahësh pamarsisht zhëndrit që këto e zgjedhën? Pra po filloj prej vetit diçka. Unë jam rritë, do me thonë, nga një familje patriotike, më thonë i përkas një familje që kemi posë edhe dëshmur, ajo nga ka shtu gjithë bobi me pak mërzi, me këndu, gjatë mbromje, edhe thjeshtë unë ka pëlqy gjithmonë ma shumë muzika patriotike. Po, kër këm studiu e këm po muzikën klasike, kër e mësën muzikën klasike, me ndaj e mësën krejtë gjondrët. Tash këta rritë një frym tjetër, pa lufta, pa vujtje, pa frikë, pa... Shtu që përdorin shumë zhondre, ndëgjojnë shumë, gjuhë angleze, gjuhë shqipe, kongë të fëmive, gjithë shka ndëgjojnë. Po më doke gjithë anojnë ka kongë e të rriturve, nuk e di pse. Ka në artistë preferuar? Po, e kam shumë artistët preferuar me Elvona Gjoten. Më pëlqenë se e ka një zo shumë klasik edhe me intonacion, po më pëlqenë edhe Dafina Zeqire. Edhe që kom i ndjek ato dyja që shkanë më rritë ato dere në qatëse. Të më thonë kjo dhe që pas ka zhjetë rukëtimin. A që thmonë habi, dënë me posë... O, gjithmonë habi, po gjithësësi pas ka zhjetë dhe zhëndri, pas ka zhjetë dhe edhe rukët. Fashë edhe ma i rëtë, më do këtë anojnë nga këtu këntarë që jënë të rritë ma, jo nga fëmi, nuk e di pse. O, mirë. Një farë mënyre, këto tashma janë bo pjesë e jetës të gjithë se cilit prej nesh, me kongë të tyre, me hitet të tyre që i sjelen të ajse gjithdo sezon. Respekt për gjithë. Po, e mendojnë që do të kesh projekte të njajshme në të ardhmen, gjithë mund duke involvuar vajzat, apo mendojnë që do të kesh edhe një projekt solo? Po, mendoj bashkëpunime me vajzat, mendoj mu kanë ofru edhe disa bashkëpunime, do me thonë nga... Këtëtar që njërës për e zbulej se s'kom vendosë këllë që, me ndoj edhe vetë mu konë, e ke di, presim për e lojnë a kohës. Pa mirë, kanë si menagjën kohën bidvja, në këtë rast e the pak maherët është të qëtirë, të rritës tre fmi, t'i është bashkëshote, rri, mësu e se, e shumë qëka tjetër. Sa është edhe maherët dë qyshë, krejt jeta ka njerë do këtë luftë. Kur jam në shkollë, jam punë, edhe njerë kur jam me lodhën, mësë me treguat, dhe më thonë maksimumin mësë me e prej meje, dhe që shumë do këtë si kur pishkeli, ato në zanës. Kur jam shpe, du me tregu maksimumin të jam, sin pas të ti, sin dhe më thonë edukimin e fëmive, sin ushqim, kur jam në rejtë e familjare, ashtë, kur jam e shoshni, dhe që shumë ku tje, dhe shumë me tregu vetën. Edhe mendoj që jam një tip kështu këgja luftarake, dëmtoj vetën shpesh, po i mri ato që i du. Normal me ndimin e Zotit edhe njerëzve që më rrethojnë e më ndimujnë. Vlaun
E keni edhe një djalë, ai ka shpreh talent për muzikën apo dëshirë? Po. Ha? Ka shpreh edhe ai talenti për muzikë? E vrej që këngë që i kënaqë, domethënë këngë për të vegjël, i këndon tamam intonacion. Edhe prej këngë preferume që i këndon më shumë te ka qenë Mora Fjalë. Mora Fjalë, paska ndëgju kështu ndoshta edhe për shkak të situatës kohëve të fundit që është duke kënduar jashtëzakonisht shumë për mediat tona. E mendoni se ndonjëherë të vllahët bashkohet me juve dhe ta këndoni një këngë bashkë? Po, e mendoj. Ha? Apo ndoshta ju të dyja t'ja kushtoni një këngë atij? Shpresojmë. Ha? Çka ju pëlqen më bë më shumë te kur jeni në kohën e lirë, kur jeni të mësuar, kur jeni të kënduar? Kur jam në kohën e lirë, kam qef me lexu libra më shumë për shkencën ose biologjinë, se më pëlqen shumë shumë si lond, edhe kam qef kur të rritna me studiu për ta. Jo, rasë edhe... pas ka zhjith pediatrin, vajza, për dika ka duhet me shku. Edhe më pëlqen në kohën e lirë me lujt sportin basketbol që e kam shumë talent, po në ashtë është pak iron për vajza, po une nuk dorëzuna, edhe kam qef me mri. Po, asë një sport edhe asë një pun të ronë për vajza. Këta fshie. Arroje, si ide, sepse, në qovë se, Ha, musafir i paftum. Ja, na irde dhe një musafir. Hajde, mirë se irde. Përshëndetje, Titën. Përshëndetje. Është Troji, Çapkën. Troji, dhe po i bashkohet komplet portretit familjar, gjithsesi po vjen keq që bashkëshortin nuk e kemi këtu, po pse jo, ndonjëherë tjetër t'ju kemi të pasit bashkë. Jemi te minutat e fundit të bisedës, gjithsesi unë do doja një mesazh nga ana e ju Po më nejtë të gjithë, po që sësi nga ona jute. Në këtë ras, pëse jo nanave tjera që i kalion anë dratë në gjyste dhe s'kanë gudzim. Në pashë të kësha dash me full, për s'basë u kosho me... Jutëm, sa dush? Ta jepim hapsiren. Onë dregova që në punë kam ujdo me thonë si 18 vjetë e gjyste që ashto. Edhe normal që në atë kohën s'kom ujtë me i përfundu studimet. Edhe besa që paralelesht kom studiu, kom rritë fmi, kom rritë musafer, jem shku në punë, u kom diqka te i për e fështirë për mu, pas njëllë nuk jem dërzu. Shto që nuk bën me u dërzu njëri si të martohet, apo si të ki fmi, një martes e mire dhe e shnosh është bekim për një femen, e le mo fmija kur bon që ta zbukuroj njëten edhe të përmbushën, dhe me thonë si përnësën, nuk duhet me u dërzu, as njëherë duhet me luftu për ondrat. Ondrat, dhe me thonë, janë diçka të vështira, nuk janë të leta me u realizu se te ki veç ondër, po dësh me ndjek hopat, edhe me vazhdu, me punu, me hec, pa u dërzu, edhe pa e dëmtu kërkan, me hec, kjesht, në hopa tu. Në fjallë tjera mund t'ja dalësh edhe pasit martohesh, edhe pasit lindësh fëmijë. Edhe... Mendoj që po, nuk ban me u dërzu. Nuk ban me u dërzu. Qarë kanë thonë shoqet edhe shokët kur t'kam pa të këndu, edhe ndoshta një mesaj për gjitha ta që po në shonjë? Po, i përshëndesh shumë shoqet e ngushta, cilat edhe ato më kam përkroshëm, edhe më kam botë shonë me vazhdu, edhe kom një mesaj për fmit që me vazhdu me ndje kondrat, se një dit kanë me u realizu, edhe me ndje kondrat pa e dëmtu askën, edhe mi shprej talentet e veta, edhe mos më udërzu asnjë. Apo këndojmë pak bashk? Apo këndojmë Mora Fjalë? A këndojmë këngën Mora Fjalë? Këndojmë. A këndojmë këngën Mora Fjalë? Sa të qenë kanë disponim? Nuk qenë kanë disponim, trojime në këndu këngën Mora Fjalë. Jana, për fund, kanë për përshëndet? Këj përshëndet shoqet e ngushta, ato unë kam përkroshëm, kërë unë kam po në televizor, edhe unë kam një komplimente e kështë me rafë. Mirë, për fund, jemi të akordu që do të akëndon një pak, diçka? Po, ama, para se me këndu diçka, që ato është me përshëndet një përshënd veçantë, cila sot e feston ditë lindjen, momin, urime mamu bafsh një që vjeqe. Urime edhe ne, po i bashkohemi për nanën. Qka po këndojmë sot? Une e luta dhe trojnë me në këndu, mora fjallë, po gjithës se nuk kënë disponim me në këndu sot. A unë vetë këto vetë? Si doni ju. Vashdo vetë, në këndu. Fustonin, që ta sola?
Fustanin që ta sola bram, ase vesh mëj për hatrin tim. Fustanin që ta sola bram, ase vesh mëj për hatrin tim. Aman ase vesh mëj për hatrin tim, se jam rritu në jetim. A u knaqe? U knaqe, troj u knaqe mas shumë. Angi, këndu dhe promë që. Vajzat apo këndoni bashk, apo këndoni në domas? Vajtë këndu në veç betë, se une e kom në anglisht. Ti këndë në anglisht, hajde. Se ma shumë kom talent në gjutë tjera me kënu. Interesante, hajde nëra. Please stay, don't take these beautiful things that I've got, please stay. I want you, I need you, oh God. Oh, don't take these beautiful things that I've got. Faleminderit, Enuara. Liana? Këndonë, apët me në të ry? Po, të lutëm. Këndonë, të bashkë që e këndonë, që ta shumë. Po, që e lësi vë ka? U bë, prea saj pjesë, kush lufton? Okej, tre, kotër. Kush lufton, o, në ato male, është ushtria, shlirim tare. Kush lufton, o, për këto troje, kush Kosovës i bën roje. Më falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit 410, na u kënaqëm jashtëzakonisht shumë, po më shumë tim duket që e ka shiju këtu në për studio Troje, sepse u kënaqë edhe duke ju ndëgju juve, po gjithsesi edhe me një ambient krejtësisht tjetër. Uroj shumë që një ditë tjetër t'ju kem prapë në studio, pse jo kurdo që projektet e reja janë gati, e ndonjëherë pse jo edhe Trojen kur të na rritet pak ndoshta na këmbë. Ne kemi pas shpesh projekte, mendoj ashtu, po varet tash prej fotit, prej pritjes njerëzve. E kështu me radhë, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit që më ndani për artistë e ri, me qitë një farforme pa ose ndukje. Faleminderit shumë, suksese emisionit. Edhe në fund e kisha përshëndet mësuesen Eduna Berisha. Ishte shumë kënaqësi. Kjo e ka për shkak që është ndatash me mësuesën, edhe normalisht që e ka. Po, faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit juve. Faleminderit juve.